Raporti vjetori i punës së Universitetit të Prishtinës për periudhën 1 janar 2020 dhe 31 dhjetor 2020 nuk është përmbushur me krejt pikat e veprimit. Kështu ka vlerësuar unanimisht Këshilli Drejtues që është organi më i lartë i UP-s. Prandaj edhe nuk e aprovoi atë, për çka edhe njoftoi Ministrinë e Arsimit. Hyrat të cilat do të realizohen nga grumbullimi i pagesave të studentëve, duket që nuk janë përdorur sipas uzimit administrativ 17-2014, na nuk kemi pas një regjistër që dim se cila është gjendja e inventarit. Bajra thot se as raporti para prak nuk ishte i përmbushur, për çka as rekomandimet e këti organi nuk ishin marë parasysh. Si problem që vazhdimisht për cilën janë detyrimet kontingjente, po ato në një farforme munën krejt letë me rëziku funksionimin e universitetit në aspektin financiar, për shkak se ato e në detyrime që du të planifikohen e nuk janë planifikuar asnjëherë. Dy nga antarët e Këshillit Drejtues, Kemal Bislimi dhe Florimi Sufi, thanë se menaxhmenti aktual në krye me Naser Sahitin ka ardhur në këtë post në 3 muajt e fundit të vitit, ndaj nuk mund t'i vihet përgjegjësi për mos përmbushjen e raportit. E para ardhësi i Sahitit, rektori Marian Dema tha se e ka dorëzuar UP-n në një nivel shumë të lartë. Megjithatë, në një përgjigje elektronike, drejtuesit aktual thonë se shpenzimet janë të lidhura kryesisht me pagat jubilare, për të cilat ndonë se nuk e kishin në planifikim bugjetor, u detyruan t'i ekzekutojnë pas ankesave të sindikalistëve në organet gjyqësore. Ndërkaq sa i përket inventarit, ai është i regjistruar në librat fizik, pasi momentalisht po përballen me telashe me sistemin elektronik. E për shfrytëzimin e pagesave të studentëve, menaxhmenti insiston se ato janë bërë konform ligjit për bugjet.